Mirëmbrëma dhe mirëseerdhët në 30 minuta. Do të flasim sonte në këtë emision për një nga çështjet më problematike të këtyre dy dekadave të fundit, për çështjen e kthimit dhe kompensimit të pronave, një çështje që ka sjell kosto të jashtëzakonshme në këtë vend, edhe viktima një njerëz fakt, por një problem i cili po sjell shqetësime të shumta edhe për sa i përket investitorëve të huaj që nuk po vinë në Shqipëri edhe për shkak të problematikës që lidhet me pronat në Shqipëri. Un kam sonte të ftuar në 30 minuta të sotme pikërisht drejtoren e Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, zonjën Sonila Qato. Un ju falenderoj që jeni në studion e 30 minuta për të folur për këtë problem dhe shqetësim të shumë shqiptarëve në fakt. Faleminderit Arsen. Zonja Qato, cila është situata faktike sot në Agjencinë e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave? Atëherë, Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave ka më së një vit e cila ka filluar një punë intensive, shumë të mirë deri tani, ku kemi arritur dhe rezultate të pritshme dhe të planifikuara, të cilat kanë të bëjnë me krijimin e një rendi normal të punës së kësaj agjencie, nëpërmjet një transparencë të cilat po përpiqemi të kryejmë dhe që e kemi realizuar me sukses deri më sot. Që besoni se ka munguar në fakt deri në momentin që ju keni marrë në dorë agjencinë e pronave? Besojmë, vlerësojmë dhe kemi konstatuar që ka munguar një, jo vetëm që ka munguar transparenca në procesin e kthimit dhe kompensimit të pronave gjatë këtyre 23 viteve në Shqipëri, por gjatë edhe 8 viteve të fundit ka munguar edhe një lloj sistematizimi i punës brenda kësaj agjencie dhe një trajtim normal i çështjeve të kthimit dhe kompensimit të pronave. Rezultatet kanë qenë të dukshme dhe fakti tregon që kjo agjenci qëndron ende në këmbë nëpërmjet një ligji të vitit 2004, e cila her pas here në mënyrë të herpasueshme ka zgjatur mandatin e kësaj agjencie për të mbyllur këtë proces që sot e kësaj dite figuron ende i pambyllur. Periudha një vjeçare, dy vjeçare dhe me periudha të ndryshme, të cilat duhet të kishin mbaruar në vitin 2008, pak nga qenë afati i fundit, më tej është zgjatur her pas here, u zgjat edhe një herë në vitin 2014, por neve jemi të prirur që t'i japim një zgjidhje procesit të kthimit dhe kompensimit të pronave. Dhe ku jeni përqendruar në këtë këndvështrim? Gjatë këtij viti është bërë një punë intensive dhe është përqendruar i gjithë vëmendja e stafit dhe e drejtuesve të agjencisë në realizimin e transparencës së kthimit dhe kompensimit të pronave. Dhe vendimarrjet siç është shkruar nga viti 1993 deri më sot. Për herë të parë në Shqipëri realizohet dhe pasqyrohet në një regjistër elektronik e gjithë vendimarrja e procesit të kthimit dhe kompensimit të pronave nga viti 1993 e deri më sot, duke pasqyruar me të gjitha të dhënat e nevojshme të cilat shteti shqiptar ka nevojë të di se çfarë ka ndodhur me këtë proces gjatë këtyre 20 viteve, 23 viteve. Ky proces i realizuar nga ana jonë dhe ndoshta edhe i prezantuar në korrik të këtij viti. Sa është numri këtyre vendimeve të marra në gjithë këtë periudhë? Është kemi konstatuar një numër rreth 46.916 dosjesh të depozituara dhe që ndodhen sot pranë Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, prej të cilave janë marrë një numër rreth 48.000 e ca pra 900 vendimesh. Por keni parasysh faktin që këto vendime janë marrë nga organizma të ndryshme që kanë funksionuar në funksion të procesit të kthimit dhe kompensimit të pronave nga viti 93 deri më sot, ku asnjëherë nuk ishte bërë një renditje e tyre dhe një përqendrim i vëmendjes se ku janë kthyer këto prona. Mbas të cilave procedura janë kthyer këto prona dhe sa legjitime dhe të lishme janë. Jo vetëm kaq, por nuk është bërë akoma deri më sot, pra deri dje, asnjë bilanc se këto vendime a kanë përfunduar të regjistruara pranë zyres së regjistrimit pasurive të paluajtshme për të pajisur posedusin e këtyre vendimeve me një certifikat punësie apo jo. Gjithë kjo nisë në shmarë nga anë Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave dhe ne jemi në një rrugë të drejtë tashmë për t'i dhënë një pamje të plot të tablos së kthimit dhe kompensimit të pronave në vendin tonë dhe për të dalë në konkluzione konkrete të cilat do t'a orientojmë punën drejt një procesi transparent dhe drejt një zgjidhje afatshkurtër të këtij procesi. Në fakt është një numër shumë i madh dosjesh dhe vendimesh, rreth 48.000 përmendët ju. A përjashtohen gabimet në këtë evidentim që ju keni bërë të vendimeve të këtyre 20 viteve të fundit, pasi janë shumë vite, janë shumë dosje, ne kemi krijuar një regjistër, i cili është një regjistër elektronik dhe nëpërmbajtje të saj ka të dhëna teknike shumë të nevojshme për procesin që jemi duke ngritur. Ndërkohë, këtë regjistër e kemi bërë publik dhe në faqen zyrtare të Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave.
Kjo për motivimin e vetëm, në të cilën qytetarët duhet të njihen me këtë lloj transparencës së pari, dhe dyta të gjithë ata qytetarë të cilët shikojnë se kanë problematike në hedhjen e të dhënave të dosjeve të tyre, të mund të paraqiten pranë zyrave tona për të bërë ndryshimet përkatëse dhe pasurimet e nevojshme që kanë lidhje me aplikimet. Sa kohë do të kërkoj ky proces? Mos është një proces që mund të shkojë pafund, rrezikon të shkojë pafund edhe pse ju keni një mandat një vjeçar me sa dinga parlamentit. Është një proces i cili kërkon sigurisht edhe kohën e vet, sepse keni parasysh faktin që jemi duke trajtuar brenda një viti një proces 23-24 vjeçar. Të dështuar, duhet pranuar. Të dështuar dhe i cili përmban në vetvete problematika thelbësore shumë të mëdha, të cilat është shumë vështirë të marrësh përsipër e të zgjidhësh brenda një viti. Por edhe afati të cilën ne i kemi lënë në dispozicion pronarëve është një afat i limituar. Ata duhet të paraqiten pranë zyrave tona nëse kanë ankesa të caktuara mbi hedhjen e të dhënave që neve kemi bërë, në mënyrë që ky regjistër të marrë formën dhe tablon e plotë dhe zyrtare të saj. Gjithsesi deri më sot nga testimi që kemi bërë, rezulton që vetëm një numër i pakët qytetarësh janë paraqitur pranë zyrave tona apo na janë drejtuar nëpërmjet edhe emailëve ose kërkesave të tyre me shkrim për të korrigjuar të dhëna, pasi rezulton që puna e bërë deri tani nga ana e stafit tonë është një punë relativisht e mirë. Përveç evidentimit të këtyre vendimeve, a ka drejtë sot më shumë edhe për ta kuptuar publiku se si funksionon procesi, a ka drejtë Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit Pronave të rrëzojë vendimet marra në këto 20 vite apo jo? Jo. Nuk ka të drejtë me takrin që i ka dhënë ligji aktualisht në fuqi Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave. Deri në vitin 2010, agjencia ka pasur të drejtën të rishikonte vendimaret e kaluara të zyrave rajonale apo dhe të komisioneve të kthimit dhe kompensimit të pronave. Por kjo është konstatuar antikushtetuese me një vendim të gjykatës kushtetuese në vitin 2011. Nga ai vit neve nuk kemi pasur pra drejtuesit i këtij institucioni nuk kanë pasur më mundësinë që të rishikojnë vendimaret e bëra. Në fakt e vërteta është ndryshe. Neve sot përballemi me ankesa qytetarësh, të cilat janë ankesa konkrete. Mbipas së cilëve neve fillojmë një procedim dhe një hetim administrativ të kërkesave atyre. Dhe nga hetimi i bërë dosjeve përkatëse dhe ankesave të qytetarëve na kanë rezultuar problematika të thelbësore në marrjen e vendimeve përkatëse për kthimin dhe kompensimin të pronave. Ky ka qenë një proces i cili nuk ka qenë monitoruar si duhet dhe ndoshta i është dhënë dorë shumë e lirë komisioneve të dikushme të ngritura pranë bashkive dhe prefekturave, të cilat sipas gjykimit edhe të kohës dhe të legjislacionit që ka qenë fuqinë apo dhe abuzimeve, pse jo? Po pse jo dhe abuzimeve të cilat ne i kemi konstatuar, kanë sjell problematika të pandrejshme tashmë. Megjithatë, qytetarët të cilët preken nga këto lloj vendimarrjesh abuzive, le të themi, kanë akoma të drejtën e tyre për t'u drejtuar gjykatave dhe për të rikthyer edhe një herë nëpërmjet një shqyrtimi gjyqësor civil mes parëve. Përballë kësaj situate dhe vendimit konkret gjykatës kushtetuese, AKKP-ja dorëzohet në një situatë të tillë? Patjesisht po. Do të ishte mirë sikur të kishim një lloj takri në mënyrë që të kishim mundësinë për rishikimin e këtyre vendimeve, të cilat me dokumentacion ligjor konstatohen abuzive. Gjithsesi ky është ligji, ky është legjislacioni i fuqishëm. Mendoni se mund të ketë rregullime ligjore për t'ju dhënë këtë mundësi? Por në kuadrin e transparencës që ne kemi marrë përsipër dhe në kuadrin e shikimit me shumë vëmendje të gjitha ankesave që na vijnë nga qytetarët, ne kemi përgatitur dhe shumë kallëzime penale të dërguara pranë prokurorive për kaset të rrethëve ku janë konstatuar edhe shkeljet. Me shpresën e një bashkëpunimi të mirë midis institucionit tonë edhe prokurorisë për të kthyer vëmendjen ndaj këtyre vendimeve, të cilat janë bazuar kryesisht mbi dokumenta të falsifikuara të përdorura në atë kohë në procesin vendimarrës. Folëm fakt për këto 48.000 vendime, por njëherë janë rreth 5.500 dosje, në mos gabohem. Aktualisht, ndoshta më shumë, do ta konfirmoni ju në Agjencinë e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, çfarë bëhet me to? Çfarë ndodh me to? Ka qindra qytetarë besoj që rrinë përballë godinës suaj dhe presin të shpresojnë. Qytetarët të cilët përballemi për ditë dhe i presim në zyrat tona, shprehin gjithnjëherë më shumë shqetësimin e tyre për faktin e mungesës së trajtimit të dosjeve me vendime. Në fakt është konstatuar edhe një element tjetër që vetëm nga viti 2010 deri në vitin 2013, Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave në mënyrën se si është organizuar sot, ka dhënë vetëm një numër vendimesh prej rreth 4.000 vendime. Kjo të regon që procesi i nisur dhe mënyra organizimi dhe funksionimi të kësa agjensie
lë shumë për të dëshiruar, sepse duke pasur parasysh faktin që mblodhi nga zyrat rajonale të gjitha dosjet që kanë qenë në shqyrtim prej tyre ende pa një vendimarrje të përcaktuar, ajo mori përsipër të jepte fund këtij procesi nëpërmjet shqyrtimit të dosjeve nga një agjenci qendrore. Rezultati tregon që ky proces apo ky sistem I ngritur dhe siç funksionon deri më sot është I dështuar. Ne kemi marrë përsipër faktin që të bëjmë një të transparencë, të sistemojmë të gjitha dosjet të cilat kemi gjetur. Nuk duhet të haruar faktin që institucioni u gjet në një gjendje të pa imagjinueshme. Neve trashëguam zyrat të ngarkuara me dosje brenda, të cilat nuk u vinte kuralla për të trajtuar dhe për të shqyrtuar, aq më tepër për të kryuar hetimin, për të filluar hetimin administrativ të tyre. Ndaj jemi duke përgatitur një propozime konkrete për t'i dhënë një zgjidhje ligjore tjetër, ndryshe procesit të kthimit të kompensimit të pronave. Të cilën do ta bëjmë publike shumë shpejt, por që ka të bëjë me një trajtim të unifikuar të këtyre dosjeve bazuar në njësitë administrative përkatëse. Mm-hmm. Pra në qoftë duam të japim zgjidhje kthimit dhe kompensimit të pronave në komunën X, duam ta bëjmë të në mënyrë të unifikuar për ta mbyllur këtë proces njëherë e përgjithmonë në këtë njësi territoriale. Vetëm kështu mund të japim pjesë-pjesë dhe të ecim përpara me kthimin. Do të ndiqni po themi një radhë pune edhe në varësi të problematikës. Kjo edhe për ta bërë transparencën e procesit të kthimit të pronave sa më optimale të jetë mundur në mënyrë që të mos bëjmë të njëjtat gabime që kemi trashëguar nga paraardhësit tonë, duke trajtuar vendimarrje të ndryshme në zona të ndryshme të territorit dhe duke shkaktuar në këtë formë, në këtë mënyrë bivendosje të vendimeve të ndryshme. Bivendosjet janë vetëm probleme të cilat srollasin qytetarët nëpër dyert e gjykatave dhe nuk I japin zgjidhje elementit më thelbësor që ne kemi. E rëndësishme është që qytetarët të pajisen me këto vendime dhe të mund të regjistrojnë pranë zyrave të regjistrimit të pasurisë dhe të mund të kalojnë këto prona në qarkullim civil, sot nuk ndodh. Nga konstatimet që ju keni pasur edhe nga vendimet e shkuara, por dhe tani që keni nisur ndoshta të hapni edhe këto dosjet e reja, cilat janë problematikat përveç mbivendosjeve? Ka problematika të tjera në këto mungesë dokumentacioni apo çfarë ndodh? Ne kemi gjetur dosje të cilat qytetarët mendojnë se I kanë të plota, madje tokfjalësh e përdorur shpesh dhe me cilën përballemi është që dosja është e plotë për vetëm vendimin. Ndërkohë që situata faktike dhe gjendja e këtyre dosjeve lë shumë për të dëshiruar, sepse edhe serioziteti I trajtimit të tyre deri dje ka lënë dhe kjo shumë për të dëshiruar. Duam të bëjmë një trajtim të unifikuar të këtyre dosjeve, duke qenë ne si agjenci qeveritare ata të cilët do konfirmojmë legjitimitetin e pretendimeve të tyre në kthimin e pronave. Si fillim jemi duke situr, le të themi, të gjitha dosjet që kemi në agjenci në kuptimin fizik të tyre, sepse kemi shumë dosje brenda këtij numrit 8.000-9.000 dosje për shqyrtim, të cilat janë trajtuar me vendime dhe qëndrojnë akoma si dosje për shqyrtim. Pra, deri më sot nuk ka ndodhur asnjë lloj procedure teknike dhe ligjore për të dhënë zgjidhje edhe administrimit të këtij procesi. Kështu që jemi duke I marrë shkallët një nga një dhe themi që do të kemi akoma shqyrtim të këtyre. Nuk kemi akoma shqyrtim, por kur të nxirren nga arkiva. Kur të kemi shqyrtim, do kemi një shqyrtim të drejtë, të transparentë të këtyre dosjeve. Por që kjo do të ndodhë më njëherë pas këtij viti që ka dhënë mandat parlamentit. Si do të funksionojë ky proces? Ne urojmë që deri në prill të vitit 2015, bazuar kjo dhe një plan veprimi që qeveria shqiptare ka hartuar dhe ka miratuar, mbështetur në vendimin pilot të gjykatës së Strasburgut, mbi çështjen Manushaqe Puto e të tjerë kundër Shqipërisë, kemi hartuar një plan veprimi të cilën jemi duke e zbatuar në mënyrë të saktë dhe hap pas hapi. Dhe kemi marrë përsipër si qeveri tashmë, po dhe Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave është pjesë e kësaj halke dhe këtij sistemi, që të çojmë në parlament dhe ndryshime të draftuara, ndryshime ligjore përkatëse, të cilat do ta transformojnë këtë proces në një proces të drejtë dhe ligjor, por ndryshe nga ky që funksionon sot. Sa rrezik ka në fakt që për shkak këtyre problematikave, qoftë mbivendosjeve apo çështjeve dokumentacionit që qytetarët nuk I kanë sjell, por edhe agjencia ndoshta nuk I ka thirrur për të mbushur këtë dosje, të shkojmë në kalendat greke, mos kemi një zgjidhje të kësaj situate, të përballemi me një tjetër situatë si kjo e këtyre 20 viteve të fundit. Atëherë dua të vë në dukje këtu. A rrezikojmë të shkojmë drejt të vë në dukje këtu seriozitetin e qeverisë shqiptare në trajtimin e pronave në vendin tonë. Pronat
së fundmi janë një nga 6 prioritetet e qeverisë shqiptare, që do thotë që vëmendja e kësaj qeverie është fokusuar për zgjidhjen ligjore të çështjes së pronave në Shqipëri. Mos harojmë faktin që neve ta shikojmë një sistem ligjor për trajtimin e çështjes së pronave jo vetëm në kuadrin e kthimit dhe kompensimit, por edhe në kuadrin e tjetërsimit të pronës shtetërore dhe në mënyrën e trajtimit të pronave në përgjithësi, shumë të fragmentarizuar dhe mjaft her pas here të bivendosur me njëri tjetrin. Qeveria ka marrë përsipër të bëjë një analizë të plot ligjore të kuadrit ekzistues në fuqi, të cilat kanë lidhje me çështjen e pronave. Dhe dua të them që neve jemi duke e parë këtë çështje në një kornizë të përgjithshme tashmë. Dhe nuk e shikojmë pjesën e kthimit dhe kompensimit të pronave si pjesë e trajtimit të problematikës së pronave në Shqipëri. Prona është një element i cili do të ndikojë në zhvillimin ekonomik të këtij vendi, sepse është e padiskutueshme fakti që aty ku ka prona të certifikuara edhe mund të fillojnë të lëvrohen dhe të shprehin interesin investitorëve të huaj, të shiten, të blien, pra të kalojnë në qarkullim civil. Ndaj është në interesin e shqiptar që të japë zgjidhje çështjes së pronave në tërësi, duke parë me të njëjtin seriozitet, jo vetëm pronën private, por edhe pronën shtet, që është shumë e rëndësishme në procesin e kompensimit fizik që neve duam të trajtojmë si pjesë të procesit të kthimit. Që do të thotë për të mos humbur kohë, Qeveria Shqiptare, Agjencia e Pronave, ka një strategji të qartë nga dy tani dhe ku do të përfundoj këtë proces? Keni dhe afate kohore? Ka një strategji të qartë. Cilat i parashikoni në fakt? Ka filluar puna ndërkohë për lëvrimin e kësaj strategjie. E rëndësishme është që të qartësojmë marrëdhëniet edhe juridike, le të themi, të palëve mbi pronën, qofto publike apo qofto dhe private, dhe ta kthejmë pronën në një element të zhvillimit ekonomik të këtij vendi. Kjo kërkon normalisht edhe një bashkëpunim mes gjitha institucioneve të linjës në lidhje me gjitha problematikat që hasen, qoftë me hipotekën, arkiva dhe të tjerë. Si është në fakt bashkëpunimi? A ka bashkëpunim mes institucioneve tuaja? Bashkëpunimi është dar siç duhet, se nganjëherë dhe mbivendosjet janë shkaktuar edhe për shkak të këtyre institucioneve të tjera mungesa që ndoshta nuk kanë bashkëpunimit ndër institucional ka qenë një nga faktorët bazë të dështimit të procesit, të paktën në pjesën të cilën tashmë e njoh mirë të kthimit dhe kompensimit të pronave. Përgjigjet të vonuara nga ana e institucioneve ndërvepruese shumë të rëndësishme këto për të dhënë për të finalizuar vendimarrjen në këtë proces. Por së fundmi është ka nisur një proces bashkëpunimi shumë i mirë ndër institucional midis të gjitha agjensive të cilat kanë lidhje me pronën dhe që trajtojnë çështjet e pronave. Midis Agjencisë së Kthimit të Kompensimit të Pronave, Zyrës Qendrore të Regjistrimit të Pasurive Kaluajtshme, Aluiznit, Arkivit të Shtetit dhe të gjitha institucioneve të tjera të cilat trajtojnë pronën. Dhe tashmë në këtë lloj bashkëpunimi ku janë rritur edhe hapat dhe ritmet e ndërveprimit midis nesh, ne urojmë që të jetë një augur i mirë për zgjidhjen optimale dhe të problematikave konkrete që kemi me njëri tjetrin. Tash që po të nisim çështje konkrete dhe të marrim në diskutim janë të pafundme problemet që ne përballemi. Por pritshmëria është për zgjidhje optimale dhe në kohë reale të këtyre problemeve, të paktën në komunikimin ndërinstitucional që kemi me njëri tjetrin. Zonja Qato, kur do të arrijë agjencia që të ketë një faturë përfundimtare të kompensimit të pronave? Jemi duke punuar intensivisht. Kurorëzimi me sukses i regjistrit elektronik të kthimit dhe kompensimit të pronave në vendimarrje ka qenë hapi i parë, ndërkohë kemi filluar intensivisht nga puna për hapin e dytë, që është pikërisht nxjerrja e faturës së kompensimit. Dhe urojmë që deri në fund të këtij viti, Qeveria Shqiptare më në fund, për herë të parë pas 25 viteve, të nxjerrë para pronarëve dhe para qytetarëve të tij faturën që shteti shqiptar ka kundrejt këtyre pronarëve. Me nxjerrjen e faturës së kompensimit, neve do të mund të propozojmë dhe mekanizmat efektiv se çfarë zgjidhje konkrete do të japi kjo qeveri, shteti shqiptar, kompensimit të pronarëve. Pra është shumë e rëndësishme nxjerrja e kësaj fature kompensimi, ne jemi duke punuar intensivisht për ta realizuar dhe finalizuar në kohë të nismë të marrë, dhe do jetë një nga elementet kyç e cila do jetë pjesë e draftimeve ligjore që ne do të çojmë në parlament pastaj dhe për kornizën
që duan të ndryshojnë. Në bashkëpunim fakt edhe me pronarët, të cilët fakt nxjerrin fatura që janë shumë miliardësh dhe nuk di nëse shteti shqiptar në ndonjë kohë do të arrijë që të kompensojë. Në fakt përballemi, shteti shqiptar përballet në gjykatën e Strasburgut së fundmi me kërkesa dhe pretendimet e pronarëve për të realizuar të drejtën e tyre të kompensimit, një drejtë e mohuar në këto 20 e kusur vjet. E rëndësishme është që neve ta nxjerrim një herë këtë faturë kompensimi. Pra shteti shqiptar të marrë përsipër angazhimin kundrejt pronarëve me të dhëna konkrete dhe me zgjidhje konkrete pastaj në raport me ta. Ky është hapi i parë dhe shumë i rëndësishëm ku edhe përballë gjykatës evropiane të drejtave të njeriut të Strasburgut, shteti shqiptar del paraqitet serioz dhe me angazhime konkrete të cilat jemi duke realizuar hap pas hapi. A janë realiste shifrat që nxjerrin sot pronarët dhe a konvergojnë ato me ne jemi duke punuar me shifra zyrtare. Potencialisht do të nxjerrni ju. Jemi duke punuar me shifra zyrtare. Sot ka të miratuar një hartë të vlerës së pronës, ku ka çmime konkrete për zonat të ndryshme katastrale sipas llojit të pasurive. Sot për sot jemi duke identifikuar faturën e kompensimit bazuar në hartën e vlerës së pronës. Por formula të cilët neve do paraqesim dhe do propozojmë, do jetë një formulë realiste dhe një formulë të cilën shteti shqiptar të ketë mundësinë për të filluar nga puna mekanizmat e tij për likuidimin e këtyre pronarëve. Vetëm për të vlerësuar. Për të ndalur tek kthimi i pronës, kur do të arrijë një pronar që sot ka një dosje në agjencinë e kthimit dhe kompensimit të pronave, të arrijë ta prek me dorë pronën e tij ndonjëherë, të ketë një vendim për rikthim të pronës. Okej, kjo pyetje është shumë, le të themi, e vështirë për të përcaktuar në kohë, sepse masat e marra nga ana jonë deri tani janë masat të cilat po asimilojnë një problematikë shumë vjeçare. Dhe e rëndësishme për këtë pronarin i cili kërkon të marrë vendimin e kthimit në dorën e tij është së pari që ky proces të marrë një zgjidhje konkrete në tërësi dhe pastaj të shkojmë në zgjidhje individuale. Nëse nuk rregullojmë kuadrin ligjor dhe nëse nuk bindemi që ky proces është një proces i drejtë dhe ligjor dhe aq më tepër transparent, asnjë pronar nuk do të ketë mundësinë që të gëzojë pronën e vet me këtë vendimin që do japim neve deri në fund. Pra do ketë gjithmonë pengesa dhe halka të cilat do të çojnë atë në një mos ushtrim të së drejtës së tij të pronësisë. Pasi do kalojnë ankimime të ndryshme në gjykatë, seancë pas seance, nga këto procedura që i ka vuajtur edhe 20 vite. Neve shohim. Edhe një pyetje të fundit për shkak të kohës pasi jemi në fund zonë Qato, a i ka agjencia e kthimit të kompensimit pronave kapacitetet për ta kryer gjithë këtë proces? Ju keni nisur një proces, por keni rreth 8000 dosje që duhen shqyrtuar, duhen marrë vendime, gjitha procedurat me radhë. Ne kemi kapacitete. Ju i vuani, por dhe njerëzit i vuajnë. Të mira, le të themi. Burimesh njerëzore, specialistë të fushës, të cilët kanë tashmë dhe një eksperiencë të caktuar në këtë fushë. Por ky është një proces i cili do kërkoj dhe kohën e vet fizike, sepse ka të bëjë me shqyrtime konkrete dosjesh dhe me verifikimin në teren të pretendimeve të pronarëve. Urojmë që t'ja dalim me sukses, e kemi marrë përsipër dhe shpresojmë që të jemi të suksesshëm në këtë proces. Zonja Qato, më falenderoj që ishit në studion e 30 minuta për të folur për këtë problem akut të shumë shqiptarëve. Faleminderit juve. Ju faleminderit. Ishim në 30 minuta me drejtorin e Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit Pronave Sonila Qato. Bashkë do të shihemi nesër në 1 orë. Mirupafshim.